Katër kompani që ushtrojnë aktivitetin në fushën e lojrave të fatit si dhe promocionit kanë përfunduar në dyert e gjykatës administrative duke paditur autoritetin e mbikëqyrjes së lojrave të fatit. Për koincidencë, kompanitë kanë dorëzuar paditë e tyre në gjykatë në javën e fundit të dhjetorit dhe arsyeja lidhet të paktën në tre raste me gjobat e vendosura, ndërsa në një rast lidhur me rivlerësimin tatimor, ku e përfshirë është edhe drejtoria e përgjithshme e tatimeve, për cilat janë në fakt kompanisë që kanë kërkuar që AMLF jo vetëm të shfuqizoj gjobat, por edhe të deklarohen si të pavlefshëm proces verbalet për vlerësimin tatimor. E para është ITSG ASHA, një kompani me historik të gjatë përplasjesh në gjykatën administrative me institucionet mbikëqyrëse dhe tatimet. Kompania ushtron aktivitet në lojrat kompjuterike si dhe në bilardo. E dyta është Teleshop Albania, e cila sipas ekstraktit të ÇKB-s ka si objekt aktiviteti shitjen e produkteve të bukurisë dhe industriale përmes televizioneve si dhe online. E treta në listë është Tobast, e cila njihet gjerësisht për aktivitetin e saj të basteve sportive, dhe e fundit Joy Loto, e cila edhe kjo e fundit ka në objekt aktivitetit të saj baste sportive. Aktualisht, autoriteti mbikëqyrjes së lojrave të fatit është i vetmi që kontrollon aktivitetin e bigjozit në Shqipëri, ndërkohë që shumë shpejt monitorimi do të kalojë me koncesion, të paktën sistemi.